Pari, një shprehje keqardhje për atë logoren në vend mirëmëngjesit pas ardhjes I fundit këtu Zoti Lulzim dhe ta kam thënë disa herë publikisht po ta kam thënë dhe personalisht mos imito atë të foltorës sepse originali është gjithmonë më I besueshëm se kopja dhe sa më shumë klith si e I foltorës aq më shumë dukesh personazhi I qajtorës dhe një burr që vëkujën me fjalë cilat si prind pa diskutim u thua për ditë fëmijëve tu se nuk përdoren asnjëherë dhe e bën këtë në mes të 139 burra grave të tjera dhe në sy të kushedisë sa të tjerëve që na ndjekin është një burr në pikë të hallit. Megjithatë hallin që ke sa do të ta qajmë nuk ta zgjidhim dot. Ndërkohë që duke ju referuar pastaj atyre që u than këtu, me që u sol fëmënëja, fëmënën e kam këtu përpara, në deklaratën në përfundim të misionit. Dhe po e citoj shumë shkurtimisht. Ekonomia e Shqipërisë ka treguar një qëndrueshmëri të konsiderueshme pas tërmetit vitit 2019 dhe pandemisë. Pas vitit vështirë 2020, aktiviteti ekonomik por I ngrihet fuqishëm. E thot FMN-ja. Ashtu si kundër thot, me një tjetër mandat, qeveria është e mirë vendosur për të adresuar sfidat dhe për të kërkuar mbështetjen e gjithë aktorëve të interesuar të shoqërisë në funksion të qëllimit. Dhe më tutje, pas një periudhe kontraktimi me 4% në vitin 2020, e cila është shumë më pak se sa çishte parashikimi fillestar, dhe është ku më pak se sa çishte parashikimi juaj. Ekonomia po ngrihet fuqishëm, me rritje të parashikuar prej 7.8% në vitin 2021, dhe mbaheshin këtu do tjetë mbi 8, nxitur nga mbështetja e vazhdueshme e politikave monetare dhe fiskale, nga rindërtimi, nga paksimi I kufizimeve lëvizjes, dhe të tjera e tjera nuk po vazhdojmë tutje me FMN-n. Kjo është FMN-ja. Shqip, dhe anglisht. Më tutje përsërite këtu prapë, sepse është një gjë që bën, që kur ke hyrë në të sallë si kryetari I opozitës. Përsërit një gjë, duke shpresuar një rezultat tjetër, merë po atë rezultat dhe vazhdojmë përsërit një gjë, dhe përsëri sot përsërit e përsëritjen, si përsëritës, duke ju thënë shqiptarve që ne kemi vajtur të marim 200 milion borxh, ndërkohë që para një javë ju the u rrit çmimi I energjisë, ashtu si kundër ju the, e the dhe sot, ka dalë te lalli të lajmëroj një krizë që s'ekziston. Sot nuk përsëritet në fakt që çmimet janë rritur vetëm në Shqipëri, sepse çmimet janë rritur kudo. Dhe me që sollë Kosovën herën tjetër, nuk e sollë sot prapë, se në Kosovë, Maqedoninë e Veriut, në të gjithë rajonin, deri në Amerikë, çmimet janë rritur. Dhe gjithë bota flet për një krizë që është globale,
nuk është lokale. Është të mëdhenjve, është të vegjelve, është të pasurve, është e jo të pasurve. Dhe është detyra ime. Këtë kam bërë, këtë bëra dhe këtë do bëj gjithmonë, t'ju flas hapur njerëzve. Dhe, sidomos, kur I gjithë vendi do të përballet me një krizë kësaj natyre. Tani, çmimi për konsumatorët familjar dhe as për tjerët, për, nuk u rrit. Po çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që s'ka krizë? Do të thotë që nuk është rritur kosto? Jo. Ka krizë. Dhe madje ka një krizë të tillë dhe këtu jemi. Do ta shikoni ditën e vijim që jo vetëm çmimi I energjisë është rritur eksponencialisht, por problemi me cilin po përballen vendet është mungesa e ofertës në raport me kërkesën, që do të thotë mund të jesh I gatshëm të paguash edhe më shumë, por mund mos ta gjesh sasinë e energjisë që të duhet. Dhe ato 200 milionët nuk janë borxh. Janë një instrument garancie sovrane I vënë në dispozicion për të mbrojtur shqiptarët, jo për t'ju faturuar krizën shqiptarëve, për të bërë të mundur që ajo kosto e rritur mos shkojë në xhepin e familjeve shqiptare. Shumë e thjeshtë. Sepse të gjitha këto situata duhen përballur. Dhe teoria që të gjithë duhen mbrojtur, madje solve këtu në vëmendje edhe supermarketit e mëdhej, zotrove, që në fillim fjalimit I quan oligark, pastaj thua janë punëdhënës. Edhe ata sipas zotrisë tënde u dashkan mbrojtur. Patjetër, gjithë duhen mbrojtur. Po nga dalin këto të ardhura që duhen për t'i mbrojtur të gjithë? Megjithatë kjo është temë tjetër dhe unë e kam thënë dhe përsëris edhe këtu. Ne po përgatitim dhe shumë shpejt do bëjmë një konsultim kombëtar me shqiptarët se kush do ta mbajë barrën dhe si do të shpërndahet barra e kësaj krize. Për të vazhduar më tutje, borxhi publik jashtë kontrolli, po nga se? E nxjerr zotëria jote këtë konkluzion. Ku? Ne dalim në tregjet e kapitaleve për pak. Nëse ne do të kishim borxhi publik jashtë kontrollit, në tregjet e kapitaleve që nuk duan dim fare as si e ke emrin, as me këje, as sa kengjep, nuk do të marrim dot financim. Jo borxh, financim. Likuiditet. Kjo do ndodhi shumë shpejt dhe ju do ta shikoni të gjithë që Shqipëria jo vetëm do të marri financimin që do të kërkojë, por do ta marri financimin që do të kërkojë eksaktësisht sepse siç thotë dhe FMN-ja, në tregjet e kapitaleve Shqipëria sot është një faktor pa risk. Shqipëria sot nuk është në atë gjendjen që ishte përpara se ju të largoheshit, kur nuk ju financonte njerëj. Dhe u detyruat të bëni akrobacira deri në atë akrobacinë fantastike që bëhet me Bankën e Shqipërisë për të shitur hotel Dajtin, se edhe për ato 30-35 milionë euro sa ishin, e kishit ditarin fyt, ishit duke u mbytur. Por të mos folur pastaj që energjin, ja u thashë është tjetër, për e përsëris prapë, e qua dhe një dërëgje që që do që të bëjmë ne, ma besoni këtë gjë, juve duhet t'ja vini vedes një moratorium heshtje për energjin për 10 vjetë. Dhe I kur, në këtë salë, të jenë të gjithë si ata që kanë artu për e të parë. Dhe ata që kanë qënë këtu, në këtë salë, kur ngrinin kartonin për të mbajtur në këmbë atë pushtetin e ish foltores, të mos jenë më këtu.
Vetëm atëherë mund të fillojmë të flisim prapër energjinë. Dhe urdhëro se çfarë thua. A e kupton tani? Se çfarë thua? Thua zbrazët. Çfarë zbrazën? Çfarë zbrazën? Dhe vazhdoni me gjendjen e vaz, duke u përpjekur të bëni shqiptarët për budallëj. Dhe gjithmonë bëri një gabim. Dhe gjithmonë merr një përgjigje. Dhe çdo të hënë pas jere dhe zgjoheni të habitur, si ka mundësi dhe pas të filloni me masakrat. Qarë masakrat? Cilat masakrat? Jo të në shqiptarëve, këta e shesin lirë dhe e blenë shtrejnë. Po sigurisht më, ky nuk është sekret. Ky është fakt publik, jo vetëm në këtë kohë, po dhe në atë kohë, dhe në të gjitha kohët që se ne kemi nisur rrugën e ndërtimit demokracisë pas shëmës komunizmit për një arsye shumë thjeshtë, se ne nuk kemi ende sot kapacitet për të mbajtur rezerva hidrike për tej limitit të lejuar nga siguria e digave. Dhe kur uji vjen nga qielli më shumë se sa ç'mban limiti i sigurisë, ne duhet ta derdhim. E keni derdhur ju dhe madje keni bër katastrofa pa aftësie. Po ndryshe nga ju, ne skavicën e nxorëm nga sistari dhe sot skavica nuk është më një ëndër, asë një premtim elektoral që e keni dhënë sa herë keni dalë në përfushata, po është një projekt me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që është në proces. Ndërtimi i skavicës dhe krijimi i kapacitetit për rezervë do të na bëjë ne që pastaj të vendosim ne dhe kushdo që tjetë nesër se ku e shetë energjinë. Jo nga halli, jo se s'ka ku të qoj ujnë dhe du të qoj pastaj deri poshtë në Shkodër. Por, duke ndjekur, momentin kur kërkesa është më e lartë. Natyrisht që kur ne shesim energjinë, jemi në kushtet kur kërkesa është e ullët, se rreth e rrotull ku blihet energjia jonë, molti është i njëjtë. Dhe kur ne duam ta blejmë energjinë, kërkesa është shumë e lartë, se është piku i thatësirës. Dhe kjo nuk varet nga ne dhe nuk është diçka e parashikueshme në mënyrë të qëndrueshme në vite. Megjithatë, në planin ton, edhe për këtë, kemi gjetur një zgjidhje të ndërmjetme, deri kur skavica të jetë ndërtuar. Më tutje, pse po bie konsumi? Po mirë, ku e bazonte? Ku e bazonte? Ku i ke shifrat? Ku janë faktet? Apo është plaka e gramafonit që rrotullohet qysh nga viti 2013 po hisoj. Rrotullohet plaka e gramafonit pa vështirësi se çfarë ndodh. Po si po bie konsumi kur importet pa energjinë? Pa energjinë janë rritur 78%. Si rrëris kanë importet 78% dhe konsumi bie? Çfarë ta njerëz që haxhojnë lek për të blerë mallra në anën tjetër e i sjellin këtu për t'i hedhur ku? Po mirë, si po bie konsumi kur kursimet e vogla sot në banka janë më lartë se që kanë qënë ndojër tjetër? Si po bie? Dhe po flasë për kursime njerëzit zakonshëm, nuk po flasë për kontot e si përmarës dhe të ndenjë. Ku bazohen të? Pastaj, vjen dhe thua, tuneli logaras është dëmë ekonomik, po si? Mbi që bazë, se vendose zotria jote, që çmimi këtu, se këto çmime dhe rrugëve në fakt, nuk ke treguar se dhe i kupton. E ke treguar që me çmime dhe rrugëve ke pas një raport shumë më të shtrëmbër se sa me aritmetikën. Dhe, në ndërkohë, nëse reformojmë shifrave, ka një ndryshim të madhë, shumë, midis çmimit të kontratës dhe përfundimit punimeve për kontratat që bënit ju, ku është arritur në rekorde botërore
që një rrugë të kapërzej më shumë se dy fish fondi limit, ndërkohë që sot po të njoftoj se nuk e informuar, se plaka e gramafonit është regjistruar në 2013, të pak të prodhoj plak 3, prodhoj një plak 3, futi ca melodi 3, se u bëj një avaz që në 2013, a shmë të evoj tani, tani të duhet një plak e re pa tjetër, se la voce del padrone ka ikë ke foltorja, tani ka ngellë vetëm la voce pa padrone, bëj plak tjetër të pak dëmë, Ligji I ri pikërisht për të shmangur ato abuzime të mërshme që janë bërë në të shkuar me gjoja të shmimin më tullet, ka përcaktuar se të shmimi ka vetëm 50%. 50% tjetë janë gjitha garancit e nevëshme që a I që e merë mos vitë thot, hajde më shtoni këtu, më shtoni atje, si që bëndë me ju, shto uje, shto mjë, shto uje, shto mjë. Me gjitha të puna juve. Se do blenë drona? Jo, do blenë drona, do qëjmë dhe satelit në orbit. Qeshni. Kur të shikoni satelitet Shqipëria në orbit, dhe jo në mandatin tjetër, në vitin tjetër, satelit, Albania 1, Albania 2, në orbit, do të qëjmë dhe ato, po, sepse për ne, këtë vënd nuk është toket zanun, dhe zhvillimi nuk është që 7 mrekulli pati bota dhe 8 e solët ju, që si shtha I foltores, bëtë mundur ndërtimin e parë paleje të një qytetit tërë. Kjo ka qënë pretendim për të futur si mrekulli a 8 e botës, në skemi jo. Sigurisht në keni lënë një situatë që pa tjetër do kohë, do durim për të pastruar këtu, pastruar atje, së mbaron, por ne shohim shumë lartë. Dhe po të ju them prapë, jo dronat po e po, por edhe satelitët. Në mënyrë që kontrolin mbi teritorin, kontrolin mbi trafiqet, kontrolin mbi kufit, kontrolin mbi shumë qka të kaloj në nivelin e teknologjisë dhe të hiqet nga duart e atyre që kontrollojnë me sy, që në atë pikë, me thonë drejtën, nuk është se dalojmë shumë nga njëri tjetri. Ku vjen puna e inspektorët, aty, me virus janë. Edhe ata që kishit ju dhe këta që kemi pasur ne. Ata kanë virus, nuk diskutohet. Sa më shumë t'ja u heqim atyre nga duart kontrollin e jetës së bizneseve, e jetës vëndit, aqë më mirë do jetë. Prandaj, sytë, për të kontroluar, do të qojmë në qelë. E, do kontrolojmë nga qeli. Pa tjetër. Ju qeshti, është në drejtën tuaj, sepse të qeshurën e keni program partije, dhe edhe pse sot, në fakt, për hetë parë e në kushtet kur qeshni se së qani dopë, e kuptoj dhe këtë, prap, ju vazhdo një qeshtë, nuk ka problem. Tani e një gjë në fundë. Keni bërë një kërkes për të ngritur një komisionit etimor, citoj, që të zbarë plotësisht të gjitha veprimet dhe mos veprimet e palishme të organet pushtetit ekzekutiv, dhe thoni që në fillim, në muaj në prill 2021, opinioni publik u njohë me vendimin Beketi. Dhe të tjerë, ku në Shqipëris, të marrë nga qëndra për zhjithë mos marveshjeve. Tani, mund të ma tregoni vendimin? Vendimin me cilin ju jeni njohër. Më falë, të mbaroj. Pa tjetër. Jo, e di, prit, baroj. Tani, jo, po ju shpjegoj, nuk ka asë një njohjet publikut
me këtë vendim nga gjykata përkatëse. Madje, kjo që bëni ju, konsiderohet vepër penale. Pse? Sepse si pas gjykatës, nuk flasun, bërja publike e të dhënave konfidenciale me qëllim krijimin e panikut dhe dëmtimin e interesat vendit në lidhje me një procedurë akoma në proces, vendimi i cituar i referohet një vendimi konfidencial, jo si pas meje, as si pas nesh, po si pas vetë gjykatës. Tani, se si në prill 2021, u njo opinioni, dhe u njo eksaktësisht për para se të bëshin zgjedhjet. Me një vendim që mbulohet nga konfidencialiteti jo i qeverisë Shqipërisë, po ju them prapë, por konfidencialiteti i akorduar nga gjykata ndërkombëtare, këtë e dini ju. Nuk e them për të trembur, e them pse nuk bëhet ky komision. Më lë të mbaroj. Prandaj, ju një radhë parë në kërkesën tuaj nuk shpjegoni burimin zyrtar publik. Ku është? Burimi zyrtar publik është gjykata. E dyta, asë në prilin 2021 dhe asë sot, vendimi konfidencial i klasifikuar nga gjykata si till, sepse çdo vendim i asaj gjykate që nuk është imbuluar nga konfidencialiteti është në faqen e gjykatës, shkoni te faqja e gjykatës, nëse ju del vendimi aty, flasim prapë. Opinioni publik është njohur me paragraf, pikërisht për para zgjedhjeve, për atë luftën kundër regjimit etj. Dhe e patë vetë se si shkoja e luftë, ndërkohë që kërkesa juaj, thotë, është e qartë, thotë, që Shqipëria tani do paguaj. Madje, zotria këtu, tani, ka mundësi mos më pisni? Ka mundësi mos më pisni? A ka mundësi mos më pisni? Tani, të dilni ju këtu, me zë, nga vëndi, dhe të pretendoni të korektoni në ecje sipër fjalët që them unë, apo që themi ne, ndërkohë që zotria është out of control dhe askush nuk pretendon nga ana jonë që të bëj thirrje në ecje sipër të kontrollohet, se e kemi shumë të qartë që është në hall, ky është kulmi. Tani mblihet mbaroj. Dëgjoni, mësoni, dëgjoni. Jo vetëm të flisni, me që jeni partizan të drejtës mohuar të fjalës ju. Po, sa keni folur ju? Prandaj them, unë habitem pse juve e keni këtë problem. Unë personalisht jam i gatshëm të votoj bashkë me ju, që ju jo të merrni ato 10 minutat, ju të merrni palimit kohën, ju të flisni sa doni, ju të rini këtu gjithë javën. Sa më shumë, po, bëni propozimin si doni, unë të votoj me ju. Unë jam vot me ju. Të flisni jo 10 minuta, po mundësisht të rini këtu gjithë javën, edhe me këtë rast krijoni edhe një kështu, një lloj shtëpie të dytë para se sa të vijë foltorja ke shtëpia parë. Ashtu. Tani, për te retorikës, unë për të them kaq. E para është një proces penal në prokurorinë e gjyqësorë të Tiranës, në gjykim prej disa kohësh, ku prirë të rriten për dëshmuar, dëshmitar, të cilët prej disa muesh ka pasur vështirësi të lokalizohen. Ky personin që juve keni dalë tashti dhe keni thyer në heroin tuaj, është në kërkim nga drejtësia shqiptare, keni të qartë, apo se keni të qartë? Është në kërkim. Po mbroni një njeri në kërkim, e kuptoni u të? Dhe e mbroni këtë njeri u në kërkim, E mbroni këtë njeriu në kërkim për të bërë politik. Dhe harroni që gjithë këto detyrime të vendosura nga të tjerë, jo nga ne,
janë detyrime për Republikën e Shqipërisë, nuk janë detyrime prej për qeverinë e Shqipërisë. Janë detyrime për Republikën e Shqipërisë. Dhe të gjithë ju jeni qytetar, jeni dhe votues, jeni dhe humbësa të zgjedhjes në Republikën e Shqipërisë. Kështu që Republika e Shqipërisë është një, nuk është e ndarë Republika jonë, Republika juaj. Por asnjë se ju doni të bëni një republikë të re, po ajo nuk ndodhi. Kështu që në favor shtetit shqiptar sot që flasim, janë dy vendime në arbitrazh me të njëjtin subjekt. Në ICC dhe një vendim tjetër në ICSID. Dhe përpara trupeve gjyqësore ndërkombëtare, po ju kujtoj, të të gjitha jurisdiksioneve, Republika e Shqipërisë është një jurisdiksion. Tani ju e doni që ta fusni hallin tuaj në një histori që është historia e Republikës Shqipërisë me një të kërkuar nga drejtësia shqiptare. Dhe doni të bëni politikë me këtë, duke dizinformuar, duke përhapur një dokument i cili sipas gjykatës është i mbuluar nga konfidencialiteti, duke shpifur që ndërkohë shteti shqiptar ka filluar të paguajë, krejtësisht e pavërtet, dhe jo vetëm që doni një komision hetimor që shkel parimet kushtetuese, shkel të drejtë ndërkombëtare, po përtej këtyre dëmton drejt për drejt interesat e Republikës Shqipërisë. Drejt për drejt. Tani, po ju kujtoj, konfidencialiteti i këtyre proceseve është detyrues për Republikën Shqipërisë. Është detyrues. Dhe të paktën duhet jetë detyrues për përfaqësuesit më të lartë të popullit shqiptar në parlament pavarësisht se kush i ka zgjedhur. Të paktën. Se s'po them për qimin piknet, po për parlamentin e Shqipërisë duhet jetë detyrues. Pavarësisht se kush ka zgjedhur kë. Se është Republika e Shqipërisë. Dhe nuk mundet që logoreja e një komisioni hetimor të kthehet në një dosje në vete për avokatët e palës që lufton me Shqipërinë. Kjo nuk ka për ndodhur. Po është turp që juve dhe e qoni në përmend, se ka kaq shumë gjëra të tjera me të cilat mund të merreni, por jo, sepse është patologjia juaj. Bie tërmet, ju jeni me tërmetin. Vjen virus, ju jeni me virusin. Bëhet një përmbytje, ju jeni me përmbytjen. Ka një krizë energjie, jeni me krizën. Tani, na dole dhe me këtë. I kërkuar nga drejtësia shqiptare, aleat ju me këtë. A kuptoni apo? Se unë nuk jam fare i asaj shpije prodhimi të plakave të gramafonit që për çdo gjë thotë se e ke bërë për këtë arsye. Dhe nuk jam këtu për t'i thënë zotërisë që ore mos keni marrë në një kështu ka ushme farë lule djelit nga kyu, se i keni që farë lule djelit në përgjësi, s'po e them këtë. Nuk e them. Nuk i them këto. Nuk hyu në këto. Ta një lullëzim, ta kam thënë që unë halëgjive nuk i shtoj halët. Je halëgji sot. Unë po të ndjek dhe më vonë kemi kohë prapë. Ti je halëgji për moment. Zgjidh halët e tua, por vetëm një gabim mos bëj. Që të hysh në garë me atët foltores duke e bërë gojën qenef. Këtë mos e bëj. Se nuk ta zgjidh halën kjo. Se në atë fushë është më i mirë ai se ty. Se ai është originali, ti je kopja. A kupton? Ashtë. Kështu që në atë fushë mos konkuro me të. Por qenef është botërisht qenefi i Shqipërisë. Ti mos bëj konkurencë qenef me qenef, se nuk je. Je shumë plak majolike për të qënë si aji. E fundit që kam, komisionin në fjalë ju duhet ta harroni, se komisionin në fjalë nuk bëhet. Republika e Shqipërisë vazhdon betejën në teritor asnjanës,
Dhe për sa I përket pjesës me kënë krye këtu, këtë e kanë zgjidhur shqiptarët. Ju keni një pjesë tjetër. Kush në krye ku? Kjo është pjesa juaj. Është pjesa juaj. Ne nuk ju përzihemi, unë jo, jo. Unë, duke qënë se kam një dopsi në base dhe qështje moshe, duke qënë pak më I madh, ose shumë I madh, duke di me luzimin, thjesht I përsërit atë që ja kam thënë vazhdimisht publikisht, ja kam thënë personalisht. Mos e imito atë. Imitove atë rengrop, se si a I nuk bësh dot, dhe mos u bëf shkurë. Kështu që ji në lartësinë e flokëve të kreura me kujdes, ji në lartësinë e kostumit të mbërthyer me kujdes, ji në lartësinë e buzëqeshjes tënde, mos e prish gojën siç e prish sot, se tregon që jeni një hall shumë të madh dhe nuk arrin dot as ta menaxhosh hallin tënd. Përgjithsisht I e dalluar që I fsheh mirë ato që mendon, po të paktën jo me gojë, të lutem. Nuk mundet dot. Nuk mundet dot që të bëhesh ti goja më e shturur e këtij parlamenti. Nuk mundet dot. Është për mua njerëz si njëri që kam konsideruar të konsideroj mik, është fyse. Fjala për Zotin Bashën.